Jos Marku edhe një herë e ka rikthyer vëmendjen krah tij. Pasi u eliminuan në shtëpinë më të famshme në gjysmëfinale, ai shkaktoi një situatë tejet të rënduar ku e qëlloi Gjestin, fituesin e shtëpisë të famshme. Ndërsa këto ditë, ai e ka rikthyer vëmendjen tek vetja e tij, pasi ka publikuar një video ku ka bërë të qartë se Jozi tani më është fokusuar tek karriera e tij muzikore dhe duket se synon të nxjerrë diçka të re për publikun. Por ajo që është më interesante është se me kalimin e ditëve, parashikohet që kënga e tij të bëjë bujë të madhe duke tërhequr një publik më të gjerë. Shumë nga fansat mendojnë se kjo këngë do të jetë një diss për Gjestin. Përveç këtyre thashethemeve, do të jetë emocionuese të shohim se si do të reagojë Gjesti ndaj këtyre aludimeve dhe deri në çfarë mase këtë situatë ai do ta shfrytëzojë për t'u përgjigjur. Në këtë pikë tensionet midis tyre duket se janë vetëm të fillimit dhe fansat e dy artistëve janë tejet të etur për të parë se çfarë do të ndodhë më tej. Rikthimi i Jos Markut nëpërmjet muzikës është një moment i rëndësishëm për të dhe një simbol se ai është gati për të përballuar pasojat e veprimeve të tij të fundit. A është kjo mënyra e tij për të shprehur emocionet pas incidentit, apo thjesht një rikthim i fortë në industrinë muzikore? E po kjo, mbetet për të parë me publikimin e plotë të këngës, se mbase nuk ka lidhje fare me Gjestin. Nga ana tjetër na duhet të rikujtojmë se Jos Marku, për sa kohë ishte brenda shtëpisë së famshme, krijoi një lidhje dashurie me Loredanën. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.